Megi Pojani, fansja e radhës e çmendur pas Luiz Ejllit. Do thoni juve edhe moderatorja e fan club Megi Pojani dihet tashmë se ka të preferuarin e saj në Big Brother VIP Albania dhe tashmë ajo e ka bërë të ditur. Ai është i preferuari i të gjithë shqiptarëve. Ai është i preferuari dhe i Megi Pojanit. Pa diskutim, mund të themi gjithashtu se Megi Pojani që në fillim të emisionit ka treguar se do ta thotë të preferuarin e saj nëse do të ketë dhe pa diskutim, tashmë që ka ardhur momenti, ajo e ka treguar hapur pëlqimin e saj.